Ngjarje rënd, vetëm pak dit pasi u fejuan, 23 vjeçaria qëllohet për vdekje nga partneri i saj. Një studente mjekësisë është qëlluar për vdekje nga i fejuar i saj xheloz, disa dit pasi ai kishte propozuar gjatë pushimeve romantike. 23 vjeçaria Ana Fantazi u qëllua për vdekje në shtëpinë e familjes, kur i fejuari nisi të konfliktohej me prindrit e saj, vendzori armën. 28 vjeçari kishte ardhur për të takuar vjehrit e tij në Moldavi në 12 shtator, por vizita përfundoi me vrasjen e të fejuarës para se ai të kthente armën nga vetja. Baba i vajzës së re tha se kishte pasur një debat mes familjarëve dhe vlas, i cili përshkruhej si xheloz nga miqtë e tij. Baba i Anës kishte dal nga shtëpia për të kërkuar ndihmë kur dhëndri i tyre i ardhshëm po i kërcënonte me armë, por më pas dëgjoi dy të shtona. Policia më pas gjeti trupin e 23 vjeçares dhe të fejuarit të saj në shtëpin familjare në fshatin Moldav në Fundul Galbenej. Çifti njihen prej 2 vjetësh përpara se të fejoheshin. Një mik e tyre tha, ata kishin patur një marrëdhënie të bukur, kishin qenë kohët e fundit për pushime në Rumani dhe aty i kishte propozuar për martesë. Në martesën time ajo kishte pritur buqetën e luleve, ndërsa një tjetër ishte shprehur. Ata kishin një marrëdhënie të bukur, por ai ishte shumë xheloz. Ne kishim diskutuar këtë temë. Ajo ishte një vajzë e jashtëzakonshme, donte të bëhej doktoresh, e donte shumë punën e saj. Policia konfirmoi detajet dhe thot se po heton për tragjedinë.